Prej sebepeve tjera të furnizimit halal është se Allahu i pranon veprat e njerëzve. Një njeri cili ushqehet me haram, veshmbathet me haram, jeton me haram, ai e ka haram në dynja dhe e ka haram në xhenetin. Dhe Allahu Azza wa Jall nuk ja pranon duat dhe veprat e tina, siç ka në kuptim të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se një njeri i cili ushqehet me haram 40 ditë nuk i pranohen veprat e tij dhe duat e tija. Prandaj vëllezër, me hangër halal, me ushqim me halal është ibadet i veçantë dhe pasojat dhe rreziku i saj është shumë i madh, se furnizimi me haram e mbjell trishtimin dhe belan. Furnizimi me haram e largon frikën ndaj Allahut. Furnizimi me haram të poshtron dhe të nënçmon. Sa njerëz kanë qenë shumë të pasur për shkak të haramit tyre, Allah i ka nënçmu dhe i ka dënu prej në dynja, po plus në ahiret. Furnizimi me haram e largon shijen e knatësies së jetës së dynjas dhe të ahiretit. Allah ja u bën shpirtin pelim, Allahu ja u trishton zemrat e tyre dhe nuk shijojnë knatësi as të mirave të dynjas, pa as të mirave të ahiretit. Ata që ushqehen me haram, Allahu ja u largon turpin dhe mbarën. Ai që nuk ka turp dhe mbarë, ai nuk ka simon. Dhe harami e sjell krizën më të madhe të shpirtit dhe të dynjas së tyre. Prandaj jo rastisht e përmena pak më herët se jo disa njerëz 30 vjet punon edhe ka emrin e madh në shoqërinë ku jeton, por vazhdimisht ankesa e tij është shumë e madhe. Vazhdimisht kriza e tij është shumë e madhe. Për shka se ai ka krizë me Allahun, nuk ka krizë me dynjan. E ai që ka krizë me Allahun, me njoft Zotin dhe me madhnu Allahun, Allahi nuk ja largon varfrin. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për ibadeteve të veçanta që ka thon hadithin kutsi, ja ibadi, o rob të mi, të ferregan ibadeti, thot për kujdesu për adhurimin tem. Unë thot për kujdesen për ty dhe të ambushi gjoksin dhe zemrën me iman, edhe të ngopi me pasuri. Ua in la, në qovë se ti nuk kujdesesh për adhurimin dhe Allahut, qovë se ti nuk përkujdesesh për adhurimin dhe Allahut, atërë thot unë do të ambushi zemrën me varfri dhe do të imbushi durt me pun, për tir asë njëherë nuk do të largohet friga. Prandaj, largimi prej haramit dhe koncentrimi dhe i adhurimit ndaj Allahut Azza wa Jall, Allah i për të largoj ka varfrien, për të ashtoj ka zëngin lëkin në zemër dhe në dynjon të ndë. Transmeton anë Saidi ibn Vekasi radiallahu anhu, transmeton Saidi ibn Vekasi ka thonë, ja Rasulullah, udu Allah e njëgjalni mustajabet da'wa. Ka thonë pengamere sa, o Allah, o pengamber, lutë e Zotin që Allahu ti pranon duat e mija. I tha, o pengamber, lutë e Allahun që Allahu Azza wa Jall ti pranon duat e mija. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, i tha, o Saad, atib mat'amak, pastroje tha ushqimin tan, pastroje veshmbathjen tonë, ushqimin tan, te kun mustajabe da'wa, pa, do të jesh që duat e tua do të pranohen. Edhe vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot se pasha Allahun shpirtin e duart e të cilit është innal abda, robi nuk ka mundësi me shiu haram e pastaj veprat e tina të pranohen dhe duat e tina të pranohet. Prandaj as duaja e as veprat e mira nuk pranohet për gjerë sa ti ushqehesh me haram. Andaj ushqimi jot me haram është prej sebepeve që edhe duaja edhe vepra do të pranohen për ty. Dhe vazhdon hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thot se zjarri i xhehenemit është më meritor për atë njeri i cili ushqehet na udhëbila me haram.